Doktoresh, faleminderit shumë për kohën që keni ndarë për ne. Fillimisht, unë deshta më ju pyet cilat janë sëmundjet e gjakut, çfarë janë sëmundjet e gjakut dhe cilat janë llojet e tyre? Sëmundjet e gjakut janë një gamë shumë e madhe sëmundjeve. Janë sëmundjet hematologjike, të cilat kanë të bëjnë me onkologji dhe sëmundjet hemato-onkologjike. Ne këtu në Kosovë merrem me të gjitha sëmundjet e gjakut. Në këto hematologjike kryesisht janë anemitë dhe trombocitopenitë, po edhe disa smundje tjera të cilat janë ma specifike, edhe smundjet onkologjike, hemato-onkologjike, limfomat kryesisht dhe leukemit. Cilat janë simptomat e këtyre smundjeve? Smundjet hematologjike zakonisht shfaqen kryesisht me lodhje, plokshti, zbehje ndonjëherë, nëse kemi të bëjmë anemi, po këto smundje tjera të cilat i përmenda që janë hemato-onkologjike, shfaqen edhe me rritjet njëjeve limfatike, në qafë, do me thonë rritjet një limfatike në qafë, në aksila, një ngujnume, po edhe rritjet e shpretkes, mëlqis, cilat mund të vrehen me vizita rutinore të mjeku. Po kryesisht janë lodhja dhe plokshtia e enorme, do me thonë, mos ta friksojmë popullatën, një lodhje të cilën nuk e ke pas as një herë ma herë, dush me bo një check-up edhe zakonisht në mënyrë rutinore vrehen. Po si bëhet diagnostifikimi i tyre, në këtyre sëmundjeve? Diagnostikimi i smundjeve hematologjike zakonisht me një hemogram të thjesht një herë në fillim. Për smundjeve kam fjalën më thjeshta që mund të paraqiten te njeriu si është pagjaksia ose anemia ose trombocitopenia, që është një smundje gjithashtu tjetër që bin numri i trombociteve, ajo prap diagnostikohet me hemogram. Hemogrami është pasqyra e gjakut ku vrejet numri i trombociteve, leukociteve, hemoglobinës, nëse në jona prej këtyne ka lëviz, ka ra, ose është rrit, na tregon një 50% se me qka kemi të bojmë. Mandej, jonë edhe analizat e përgjithshme biokimike, cilat në ndimojnë shumë të smundit hematologjike, egzaminimet, sidomos ultrazëri i barkut, ultrazëri i këtyre pjesëve që e përmenda e hot e qafës, aksilave, ingujnumeve, na drejtojnë drejt diagnozës përfundimtare. Po këtoja nuk janë të vetmet, testet të cilat duhet me i bo në hematologjinë, qofse kemi të bojmë një smundje serioze, si që është limfoma dhe leukemia, gjithmonë e fusin në loje dhe patologon i cili duhet me bo. Na e bojmë biopsin, a e lezon, do me thonë, biopsin e palcës kockore, biopsin e njës limfatike, duhet mu kyq edhe kirurgu, varsisht ku është e rritur njëa limfatike, kyqen kirurg të fushës përkatëse. Mandej patologun e kena si një bashkëpuntor kyç i cilin na orientojnë se me cilin loj smundje kemi të bojmë. Se më herët është, do më thonë, ka qenë vetëm që pacienti ka limfom edhe janë konë dy loje, janë konë gjithmonë janë njoft lojet e limfomave, po dy loje kryesore, Hodgkin, non-Hodgkin. Tash, falë teknologjisë, falë analizës imunohistokimike, ne mundemi me ditë sakt me cilin loj të limfomës kemi të bojmë, jo vetëm në grupet të mdhaja që i takon Hodgkin ose non-Hodgkin, po specifikisht lojnë e limfomës se në ndihmon shumë edhe në trajtim. Pastaj në qëse kemi të bojmë me leukemi, që është patologjia ma e rëndë hematologjike, duhet me obo një analizë cila quhet flow cytometri edhe në tregon tipin edhe në ndihmon shumë në trajtimin e pacientit, po gjithashtu dhe në analizat genetike nuk duhet me i lonë onash. Doktoreshu, e përmendë që leukemia që në kanë ndoshta njëna prej sëmundjeve gjakut ma e rrezikshme, ma e rëndë për Mirion? Po, Anita, leukemia njifët si smundja ma e rëndë, jo vetëm hematologjike, po gjitha smundjeve onkologjike që egzistojnë, ndër më të rënda se ka dhe tjera të cilat janë nivellit e njëjtë. Leukemia fatkesisht i prek të gjitha moshat edhe moshat shumë të reja, edhe trajtimi saj zgjatë shumë, ka nevoj për transplant, edhe është një smundje shumë sfiduese për se cilin që i ndodhë. Dhe më thëmë, po dhe neve si ekip mjekësor dhe për neve është shumë sfiduese, si dhe mos me pjesën e transplantë cilë nuk e kemi në Kosovë, edhe shpesh në duhet me i transferu edhe pacientat jashtë vendit, detyruhemi me u balafaqu me shumë situata të pakëndshme, diri të përfundimi në qëse nuk është i mirë, edhe atëherë është një smundje me të vërtet shumë e rratë. Doktoresha, bëhet trajtimi këtyre smundjeve në Kosovë, si trajtohen këto smundje? Smundjet hematologjike, shumica e smundjeve hematologjike trajtohen në klinikën e hematologjisë në Kosovë. Jemi një ekip, jo shumë e madhe, po shumë
do me thonë, eficient, je bashkëpunojmë me njëri tjetrin, në mënyrë konziliare i zgjidhim gjitha rastet, jo veçanërisht, do me thonë, gjithmonë ekip, punë ekipore. Anemit, trombocitopenit, edhe gjitha sëmundje tjera që nuk janë onkologjike, po janë hematologjike, trajtohen në Kosovë, do me thonë, i trajtohen me klinikën e hematologjisë. Mirë po, edhe smundjet onkologjike, limfomat që i përmenda më herët, edhe Hodgkin limfoma, edhe non-Hodgkin limfomat, trajtohen në klinikën e hematologjisë. Fatmirësisht, që disa vite tashti u ban, që shumicën e barnave i kemi edhe në Kosovë, në barnatorën qëndrore që KUK-s, na i ka siguru ministria, edhe protokollet i përdorim njëta se që që përdorim në botë, dhe pacientat e tonë trajtohen pa problem aty. Na gjithashtu e bojmë edhe përcjellin e pacientave, se nuk është kemoterapia, nuk është diçka që jepet edhe u kry. Jepet me cikle, përcjellin pacientin deri në 6 vite, 10 vite, deri sa gjithçka është në rregull. Edhe gjithçka më që në rregull, pas vitit 2 e përcjellim çdo vit pacientin. Kemi protokollet e kemoterapive me cilat i bëjmë kontrol. E ceka më herët që leukemit, disa lloje të leukemive, varësisht nga aspekti gjenetik i pacientave, munden më trajtu edhe në Kosovë edhe i trajtojmë edhe me kemioterapi këtu në Kosovë, po disa loje që janë me rezik të lartë edhe me moshë shumë të re edhe ka nevoj pa tjetër për transplant, atëherë i referojmë jashtë vendit. Cilit janë shkaktarët kryesor ndashta që i shfaqin këto smundje tek organizmi njeriut? Shkaktarë kryesor tash varet nga smundja. Smundjet malinje nuk është që ka një shkaktar të vetëm, është mënyra jetesës, mënyra të ushqyerit, stili jetës, po të smundjet jo malinje, sidomos të pagjaksit, shkaktar është mos shumë të mos kujdesja ndaj vetës, edhe mos ushqyerja e mirë, sidomos të anemia sideropenike që i thojmë na, do më thonë si pasoje mungesës së hekurit, në shfaqet shumë të femrat fatkecisht, për shkak që mënyra të ushqyerit të femrës nuk duhet me qenë gjithmonë e njëjtë, në këtë rast e njëjtë me meshkujt, sepse femra gjithmonë çdo muaj për shkak të menstruacioneve, periodave humb gjak dhe humb me atë një sasi të hekurit. Me kalimin e kohës kjo sasia e hekurit që e kemi depo në organizëm zvoglohet shumë, edhe në një pjesë të jetës, sidomos që se femra edhe ka lindur një 2 ose 3 fëmijë, ato e shpenzojnë krejt e shtjerin depon e hekurit edhe vjen në një periud që nuk e ka pa vetën që është u lodhë qatë shumë. Dhe me thonë, fatkesisht unë kam paciente që më kanë ardhë me hemoglobin 6, që i bie që janë kompatibile edhe për transfuzion në qatë pikë, dhe me thonë. Edhe është fatkesi se nuk e kemi një kulturë të bon të analizave gjdo 6 mujë, për shembull. Në qofë se, çdo pacient e bën analizën e gjakut edhe analizat biokimike të thjeshtat, rutinore, çdo 6 muaj, atëherë mund të vrehet që diçka nuk është të shku mirë. Po, na sjellin, do më thënë, shkaktar kryesor është ushqimi në qëto raste, po stili jetës, mënyra ku jetojmë, do më thënë, edhe genetika në herë. Po, këtu të ishte edhe me dalë, a mundet me qenë shkaktuar edhe faktori genetik, a është trashëgusin do një smundje e gjakut që e për cilin edhe prindrit e fëmija? Po, janë smundje, disa smundje të gjakut janë trashëguse, zakonisht smundje të gjakut malinjet, fatmirësisht me thonë, janë të fituara, genetike të fituara, përshkakt mutacioneve që ndodhin gjatë jetës, mirë po është smundje e gjakut si hemofilia, e cila për cilit nga gjenerata në gjenerat, dhe familjet të cilat kanë hemofili e din që mund të presin në gjeneratat e ardhshme me pas. Hemofilia për ndryshe është një smundje ku gjaku i atyne pacientave, do më thonë, është i mungon faktori i 9 ose faktori i 8 i koagulimit, i piksjes së gjakut, edhe ata pacienta kur prehen nuk ju ndalet gjaku. Kjo smundje trashëgohet përmes kromozomit X, femrat e bartin, ndërsa të meshkuj që faqet. Edhe trombofilia gjithashtu është paka shumë e kundërta e hemofilis, është smundje gjenetike, cila trashëgohet në njërë gjenetike për gjenratë të gjenratë. Fatkesisht, ne si rajon e kemi shumë të shfaqur trombofilin. Trombofilia nuk bën kurfar problemi në momentin që është pacient njëri jo në gjendje normale fiziologike. Mirë po, na bën problem që fësë është në gjendje t'jash zakonshme,
si për shembull nëse ka seps, infeksion të gjakut, atëherë mundet kaskada e koagulimit më të rregullu edhe me shku deri te trombet e padëshirueshme në mushkëri, në tru ose në zemër, po edhe te pacientët që janë shtatë zona na bën shumë problem. Kove të fundit, fatmirësisht, me ndihmën e ginekologëve, jemi të bëni punë shumë të mirë me trombofilit, pacientet, se në shtatë zanë nise nuk e ceka, në qofë se ndodhë një trombë, se në kordoni umbilikal shumë nga dalë vizë gjako, kordoni umbilikal është ajo që e lidhë ushqimin që e qonë prej nanës deri të fruti, edhe pacientet që kanë trombofili, kanë predispozit shumë atë madhe me bo aborte se sa pacientet që nuk kanë. E në këtë rast në bashkëpunim me ginekologët, jemi do të thonë të i trajtu këto paciente, s'po kanë më nevoj me shku jashtë vendit, testet genetike bohen në Kosovë, edhe gjatë tërë 9 mujve të shtatë zanis, i përcjell hematologu edhe ginekologu. Edhe kanë sukses, shumica pacientave të mija kanë lindë bebe shumë të shëndetshme edhe s'kanë pasë më aborte. Doktoresh, si mundi me i parandalu këto smundja, ka mënyra të parandalimit? Për smundjet hematologjike në përgjithsi, ka mënyra të parandalimit. Për smundjet hematologjike malinje, nuk ka mënyra të parandalimit, përveç se me jetu një jetë matë mire, me po stilin e jetës, me ushqy shëndetshëm, po edhe kjo nuk është garans që s'kime pas smundje malinje. Për smundjet hematologjike tjera, ka do më të mënyrat parandalimit. Një femër e cila e din që është fertile edhe gjatë tërmoshës saj fertile merë dhe preparatet hekurit, ose, s'do me thonë pa tjetër me marë preparate medikamentoze, me eshtu në sasin e ushqimit vetë hekurin për mes gjërave të gjelbërta, për mes repës kuqe, për mes mishit kuqe, atëherë e din me një fjallë, do me thonë, popullit të tim ja ditë halin vetës, mi kriju kushtet që mës me u shfaqë ato smundje. Këto smundje janë ma që mundesh me i parandalu, po smundje genetike smundesh me i parandalu, përveç që mundesh me a kriju pacientit një jetë pak më të lehtë që janë të e bo, dhe më thonë, për momentit jemi të e bo në si klinike hematologjisë, të hemofilit, që më herët kanë pas deformitete shumë të mdoja të njëve, e tash me që po e parandalojmë gjak derdhjen, me faktor që cilë t'i kemi tash për momentin, më herët s'ka pas faktor koagulimit, faktor që mi zëvëndësu që ata faktor që i kanë minus, po ja bëjmë një jetë pak matë mirë, se mi parandalu s'mundesh që mund s'mundje gjeni. Doktor, për fond, sa janë të rëndësishme vizitat e hematologu, sa herë duhet mi bo analizat e gjakut? Po, edhe të triturit. Unë mendoj që një check-up, një kontrol e analizave të gjakut 6 mujore, 2 herë në vetë, nuk është shumë, është taman për me ditë a kitë bojshme një smundje të gjakut. Po, të hematologu nuk do me thonë me bo vizit të regullë, mjafton mjeku i familjes, se mjeku i familjes është mjaftushëm i edukuar në aspektin, dhe me thonë, është mjaftushëm profesional që me të tregu a je për hematolog apo jo. Hematologjia është një fushë shumë specifike të cila vjenë në qoftë se anashkalohen të gjitha hapa tjera. Nuk e shkute mjeku i familjes, nuk e bo asë njërë analizat edhe vjen një pikë që mundet edhe me trot fekt ose me përfitu një lodhje enorme prej smundjeve të gjakut. Po flasë për smundjet e gjakut të cilat nuk janë onkologjike, ndërsa për ato tjera të cilat janë onkologjike, unë e bëj apel edhe të populata që për në ndjekin sot besoj, në qoftë se keni një lodhje enorme, në qoftë se shifni në kafën të ujtë që po ndryshon diçka, po rritët një një limfatike, ato ndoshta nuk e din që është një limfatike, po thjesht një formacion këtu po del, ose në shqetull, ose qka të qoftë që, ose që është shumë e rëndësishme, po ndryshon gjyra e lëkurës tuj, si në form të hematomave, ato nëzirjet që bohen në lëkur, duhet pa tjetër me shku të hematologu. Qoftë se nuk është hematologjike, jemi krejtë okej, se nuk do me thonë pa tjetër me qenë hematologjike, po të pakten le të shenë një hematolog, le të vlerësan edhe ajo është një urgjensë, me thoi, mendoj që duhet me shku, për ndryshe me analiza rutinore, mjeku i familjes e den kur këtu është me shku të hematologu.
Të rejsh, unë falenderoj shumë për këtë intervjist, vedi susa dhe këshilusa për gjithë ndjekësit. Falenderit shumë Anita për ftesën edhe ishte knasime që në emision në juj.